Ndërsa Banka e Shqipërisë ka paralajmëruar zyrtarisht përfshirjen afërt të vendit tonë në vetme të pagesave në euro, pjesë e cilit do të bëhen të gjitha vendet e rajonit, ajo vlerëson një impakt pozitiv prej 14 milionë eurosh në formën lehtësimit të tarifave për transaksionet bankare. Ka qenë vetë Banka e Shqipërisë që ka vlerësuar gjithashtu se kursimet për ekonominë mund të arrijnë deri në 10 milionë euro në vit, ndërkohë që kostot për ekonominë do të mund të uleshin në 0.2% të PBB-së nga 1.7% në rastin e përdorimit të parasë fizike. Shembulli më i mirë për të vlerësuar se sa realiste janë këto projeksione, dhe është sistemi i pagesave me vlerë të madhe brenda vendit euro, të cilët tashmë të gjithë rajonin e njohin si APS, aktivi që prej janarit të vitit 2022. Deri në implementimin e tij, transfertat kombëtare në euro mund të bëheshin vetëm nëpërmjet përdorimit të llogarive që Banka Shqiptare ka qenë banka korrespondente jashtë vendit. E shpjeguar në terma më të thjeshta, shumë dilnin jashtë kufive në drejtim të bankave korrespondente dhe ktheheshin përsëri në bankat shqiptare.